Yeah. Dalu kap fort shtrydhe. Ajo po do me nejt me albos prej zyri. Fuck me obi shobi Shdura il det. Të gjithë shqipet e mia në zyri janë aktiv. Nuk pritojmë se kemi fakte e prova. Nuk gjuajmë te këmbët, po në mes të balit, bitch. Tymë në shpi si shqiponja në Kosovë. Në për rrugë dhe Prizreni ku lindi besa. Whoa. Maskën on, jemi gati, let's go. Prej Langstrasse në Zyrich deri te Shatërvani në Prizren. Kemi lindur për këtë loj, nuk kemi frikë asnjëherë. Unë jam Durel Bisha dhe këtë emër e një krejt qyteti. Prej Helvetia Platz deri te Kalaja e vjetër në Kosovë. Qa shojmë ne në për rrugë ju nuk e shini as në ëndra. Kur në Zyrich jemi bërë si shkëmbi fort, nuk na thyen askush se jemi gjak shqiptarit. I qifsha rap kur hyjmë në aksion, nuk ka kthim prapa. Kur ndizet flaka në Kosovë, Zyrich. Ta reperat e ri në gram po bëjnë si të fort, ha. Po në rrugët e zyri nuk ishe askun në drit. Ne unë jam Bisha Duraj Leltit që kemi zbritun nga malet e Kosovës për të marrë gjithçka që na takon në këtë qytet të pasu Zyrich 1535, duke fluturuar në autostradë drejt të kufirit, drejt të shtëpia në Prizren, aty ku ari është i pastër dhe fjala ka pesh. Nuk kaloj me nise, jemi rritur me vështirësi. Tash kemi ari në qafë dhe makinat e shtrenjta në Zyrich, po zemrën e kemi akoma te gurët e Prizrenit. Mask on, strapped up, let's go. Në çdo cep zyri dëgjohet zëri yn. Nuk ka rëndësi a është dita po është nat, shqipet janë zgjua dhe po bëjnë histori. Nuk gjuajmë te këm, po të goja se jemi direkt. Nëse ke beef me ne, atër fshehu mirë, se të gjejmë edhe në bir të miut në Kosovë na. Ne jemi shqiponja që fluturojmë lart mbi Alpe dhe ulemi vetëm në tokën tonë të shenjtë në Prizren. Ti po mendon që je i rrezikshëm me atë palltol, po në Zyrich ne ta zhveshim për 5 minuta. Nuk ka respekt për ata që vetëm flasin e nuk veprojnë. Unë jam Durajn El, fjala ime është ligj. Prej rrugëve të Kosovës kemi sjell rregullat tona në këtë qytet të ftohtë ku vetëm paraja ka rëndësi. Po ne kemi diçka që ju nuk e keni dot kur. Kemi gjakun e nxehtë dhe besën e dhënë në Prizren. Stop, creep, grip that squeeze. Ajo po do me nejt me albos prej zyri. Çdo nat në për klube vetëm kënga jon dëgjohet. Champagne dhe flok për vëllezërit e mi në Kosovë. Nuk harrojmë prej nga kemi ardhur asnjëherë, yeah. Edhe nëse jemi në maj të botës në Zyrich, mendja na rrite ajo rrugiqe vjetër në Prizren ku kemi luajtur si fëmijë pa pasur asgjë. Tash i kemi të gjitha, po jemi të njëjtit njerëz, aktiv në çdo kohë dhe gati për çdo gjë, yeah. Unë jam Durajl dhe ky është teksti im për të gjithë ata që na kanë pasur zili, për të gjithë ata që kanë menduar se do dështojmë. Shikoni ku jemi sot me Zyrich dhe Prizreni, dy qytete, një zemër, një fuqi e madhe. Kosova është në gjak e Zyrich është në xhep. Nuk ka forcë që na ndal kur bëhemi bashkë. Të gjithë shqipet e mia janë këtu me mua, një për të gjithë dhe të gjithë për Durajl de.